Mirko, nga sot në orën 13 deri të hënën në orën 5 të mëngjesit do të ketë ndalim qarkullimi në të gjithë Shqipërinë. Pa për asnjë arsye nuk mund dalësh, nuk do të jepet leje dalësh nga shtëpia. Këtu do përjashtohen natyrisht ata që janë të detyruar të shkojnë në punë, siç janë gazetarët apo edhe policët, infermierët, mjekët, pra këto janë profesionet e përjashtuara. Askush tjetër nuk do të lejohet më të dalë jashtë. Në këtë javë që kaluam është ndaluar të dalja të dalin nga shtëpitë edhe të gjithë moshat e treta, ata që janë pensionistë, do të marrin pension, e kanë patur të ndaluar rrëpësisht dalin nga shtëpia, por prapë se prapë kjo është thyer, është shumë kokfort mosha e tyre vijojnë të dalin dhe të thyrin rregullat, kështu që ka një problematikë me këtë moshë të tretë.